Hi people! Si çdo vit, kompania Apple prezanton smartphone-in e ri iPhone, I cili vjen më shumë risi në teknologji. Në fakt, duket si back in time, sepse dizajni I ri iPhone 12 ngjason shumë iPhone-in klasik, I cili bëri revolucion në tregun e telefonisë. Por, inovacioni I iPhone 12 është I madh dhe kjo vjet re, duke filluar nga paketimi I ri, I cili është ndryshe nga paketimi që kemi parë më përpara. Siç e shikojmë, ai është më I vogël dhe më I organizuar. Të shikojmë pak dhe aksesorët që ofrohen në kutinë e iPhone 12. Në pjesën e sipërme kemi rregulluesin e kartës SIM. Dhe në pjesën e poshtme kemi lighting cable, I cili sjell shpejtësi në kalimin e të dhënave dhe në karikimin e telefonit. Një ndryshim tjetër që kanë modelet e reja të iPhone-it është që nuk përmbajnë karikuesin dhe kufjet në paketim. Por lajmi I mirë është që nëse doni të karikoni shpejt iPhone-in tuaj, mund të zgjidhni pajisjen që përshtatet më shumë për karikim wireless, siç është edhe aksesori më I ri I Apple, MagSafe. Por protagonisti kryesor është këtu brenda. Qipi qendror I njohur me emrin A14 Bionic është zhvilluar më tej për këtë vit. Ky çip, I cili është prezent në të katërta modelet, ka një 6 core CPU dhe 4 core CPU si dhe kapacitet për 11 trilion operacionesh në sekond, duke I bërë këta smartphone shumë të fuqishëm në të gjitha nivelet. Kështu, nëse jeni në profilin tuaj në Facebook apo duke lundruar në internet, do t'i thoni mirupafshim ngecjeve sa do të ngarkuara të jenë faqet që hapni. Një tipazh shumë I rëndësishëm që ka të bëjë me videot, të cilat për herë të parë një iPhone regjistrojnë dhe shikohen me standardin Dolby Vision, HDR10 dhe HLG. Face ID-ja, pra njohja e fytyrës, mbetet I njëjtë si në modelet e mëparshme, duke qenë se iPhone është lider në këtë fushë. Kapaciteti I ruajtjes I këtij telefoni vjen në 3 opsione: 128, 256 dhe 512 GB, dhe janë të disponueshme në ngjyrat Pacific Blue, Graphite Gold dhe Silver. Dhe gjëja e fundit që duhet të dini, por sigurisht jo nga rëndësia, dhe nëse doni që të jeni të sigurt për blerjen tuaj, duke qenë se këto telefona kanë një vlerë të konsiderueshme, hajdeni në Neptun. Si rreshitës I autorizuar I Apple, të jeni të sigurt që të gjitha produktet vijnë direkt nga Apple me garancinë që sigurohet vetë prodhuesi. Ju mirëpresim.